sot do shkojmë pa publicitet në një çështje tjetër të rëndësishme, e cila lidhet me një rast të një vajze me shami të mbuluar, e cila u përjashtua, ose mos saqë që t'jem korrekte, u pezullua nga shkolla në Pej, për shkak të mbulesës që ajo kishte. Prokuroria themelore në Pej ka nisur hetimet ndaj drejtorit të gjimnazit Bedri Pejani në Pej, Musa Nikçi për të parë nëse ka elementet e veprës penale shkelje të statusit të barabartë të shtetasve dhe banorëve të Republikës së Kosovës, lidhur me këtë rastin të cila përmenda pakun më përpara pezullimit nga shkolla të vajzes me shami. Një deklaratë e fundi që na ka ardhur ditën e djeshme në orën gjatë pas ditës, ka të bëjë me faktin që përveç lajmit të cilët jeni duke ndjekur live në Euronews Albania të pezullimit të vajzës në fjalë, pati dhe një lloj reagimi ku tashmë vajza nga dita e hënë do të rikthehet. Të ke mundësi për ta lexuar edhe situatën, edhe deklaratën, thuhet që në bashkëpunim me institucionet e Kosovës, nga Labinot Maliqi, është bërë kjo deklaratë në rrjetin social Facebook. Sot u zgjidh një situatë ku një vajzë në Pej ishte privuar nga e drejta e saj parësim për shkak të mbulesës dhe duke filluar nga dita e hënë, nxënësja me inicialet AD do të rifilloj mësimin në gjimnazin Bedri Pejani së bashku me gjitha vajzat e tjera të cilat kanë mbulesë, të cilave u është mohuar kjo drejtë një periudhë gjatë kohore. Mirë. Doja të bëja edhe një lloj historiku të ngjarjes në fjalë dhe sigurisht të sillja në përditësimin e fundit që është bërë për vajzën e fjalë që tashmë do t'i rikthehet nga dita e hënë. Meshar Selimaj, avokat, përshëndetje, kënaqësi që të kam në këtë lidhje Skype. Përshëndetje, kënaqësi edhe për mua si gjithmonë. Për pak bisedo lidhemi dhe me Abdullah Klinakun, politikan i cili ka reaguar gjithashtu mbi këtë ngjarje. Avokat, jemi në një situatë, u përpoqe që shpejt e shpejt të arrit të organizoj gjithë historikun e vajzës në fjalë. Jemi në një situatë ku shohim shkelje pas shkelje. Cila është, si është projektuar ligji në Kosovë për mbulesën, për shamin? Lejohet në shkolla, ta nisim nga kjo, kryesorja. Faktikisht nuk konsideroj se kemi të bëjmë një shkelje për shkakun se drejtori i potencuar nga ana juaj më lartë e ka ndërmarr ato veprime të cilat janë të bazuara në ligj, me konkretisht në aktet normative më të ulta, pra aktin nënligjor, siç është një udhëzim administrativ i Ministrisë së Arsimit të Kosovës, i cili është nxjerr nga ministri aso kohe Ram Buja në vitin 2014, e cila e ka ndaluar bartjen apo uniformën e fetare në për shkolla dhe në për nivelin e shkollave të mesme të larta. Pra, këtu kemi të bëjmë një 18-vjeçare e cila faktikisht si pas këti udhëzimi e ka të ndaluar bartjen e shamis të çfarë do llojshme të shamis në shkollë. Dhe për këtë konsideroj se prokuroria themelore në Pej gabimisht i ka filluar hetimet ndaj atij drejtori, dhe se si pas pikëvështrimit tim dhe mendimit tim në asnjë formë, asnjë mënyrë nuk kemi të bëjmë vepër penale, për shkakun se udhëzimi administrativ është mjaft i qartë, e kemi një listë për lirin fetare cilë është miratuar në vitin 2007, në atë kohë si pas kornizës kushtetuse të Kosovës dhe i cili është i pandryshuar deri më tash. Në aspektin ligjor, konsideroj se avokat, do më lejosh të ftoj në bisedë dhe Abdullah Klinakun, cili reprezentova pak më përpara, politikanë, kemi në lidhje Skype po ashtu. Klinaku, të përshëndes. Ne jemi lidhur me avokatin i cili po na sqaron pak dhe aspektin ligjor të ngjarjes në fjalë, në kuptimin që cila e drejtë ligjore i është shkelur cilës palë, dhe më pas sigurisht do ndalemi edhe me ju dhe për reagimin që keni bërë dhe për qasjen tuaj mes edukimit dhe fesë po ashtu. Sa ta përfundoj avokati? Faleminderit që pranuat ishit në këtë bisedë. Po avokat. Sipas përgjithësimit tim, sipas asaj që mund ta di edhe mund ta vlerësoj në aspektin juridik, krejtë kjo, konsideroj se nuk ka shkelje, për shkak se udhëzimi administrativ është mjaft i qartë, dhe nëse duhet që ndryshohet një udhëzim administrativ në fjalë, mënyra, rregulli, procedura, si çka, atë është procedurë tjetër ajo. Sidoqoftë, Republika e Kosovës në bazë kushtetutës konsiderohet se shtet laik, dhe si i tillë konsiderohet se duhet mbetet. Prapë kjo është mendimi im, për pa dashtë që ta anatemoj dikënd, një fe apo tjetërën, si do që këtu e më vlerësime personale dhe për vlerësime tjera, presime dhe vendimet e tjereve, se cilat janë ato,
Nuk di tjetër çka të në këtë fillim. E kuptoj. Zoti Klinaku, me avokatin, si kur se thashtë dhe pak më përpare, duhet konsumoja pjesën ligjore. Ju keni mbajtur një reagim që ka qenë kunder pezullimit nga shkollat e vajzës me shamin. Nga e morit vesh lajmë, nga mediat, apo ishtë interesuar vetë personalisht për rastin? Po, për fat keq është një situatë ku përsëritet pasere këtu 15 vite. E kemi një udhëzim administrativ pra një akt në ligjor xhirën prej Ministrisë Arsimit vitin 2010 me një plotësim ndryshim të vitit 2014 dhe për momentin e kemi në fuqi udhëzimin administrativ 06/2014 i cili është pasherë i shkakton të shqetësime tek nxënësit e shkollave, të cilat për arsye të bindjeve të tyre personale vendosin që ta vartin shamin si obligim fetar të cilën e ndjejnë dhe që shkollat dhe drejtorët komunal edhe drejtorët e shkollave e interpretojnë edhe çështjen e shamis si uniform fetare, duke u referu pastaj këtij udhëzimi administrativ kanë marrë dhe vazhdojnë me marrë masa ndaj nxënësve. Rasti i fundit natyrisht duke pas parasysh që këto raste her pas here për fat keq po përsëriten, ka qenë publik, ka qenë një tum prej familjarëve të nxënësës, prej njerëzve të cilët janë aktiv në këto procese. Dhe kemi pas reagimin tonë. Na besojmë që për fat mirë, prej trejave që ka që Ministria e Arsimit ka bën një qarkore tek drejtorit komunale të arsimit, pra tek qyteti këtë rast tek drejtoria komunale për arsimin e pej, dhe besoj tek gjitha drejtorit komunale, se qëfar në kuptën, qështja e uniformes fetare, apo si duhet të interpretuat këtë udhëzim administrativ, dhe ka dalë njoftimi që në zonë që janë fjallë dhe të këthejhet në mësim të hanën, pa asë një problem. Zotë Klinaku, një pytje me që po në eseroni pak rastin. Ju po thoni që ky rast është thjesht rasti më i fundi dhe ka pasur rastet të tjera të ngjashme. Pra vajza me shami, vajza të buluarat besimit islam të cilat shkojnë në shkollë dhe pezullohen sepse drejtuesit e këtyre shkollave prek në një farë mënyre i drejtohen një akti nën ligjor i cilje ka disi të përcaktuar që kjo quhet uniform fetare. Dhe me këtë mënyrë, këta kanë të drejtën e tyre ligjore për t'i pezulluar nga shkolla. Vajzat në fjalë, cilat janë pezulluar, a janë rikthyer më në shkolla, apo vazhdojnë të jenë ende raste të cilat qëndrojnë duke ndjekur mësimin online, apo mësimin nga shtëpia? Kjo ka qenë një proces që është zhvilluar në forma ndryshme. Në vitin 2014 ka qenë një përpjekje serioze për zgjidhjen e këtij problemi, se natyrisht unë nuk besoj që kemi bënë me interpretime juridike, për fat keq kemi bënë me vullnetin politik. Dhe përderisa kemi bënë me vullnetin politik, në momentet kur partitë në pushtet kanë pas probleme ose janë rrezikuar elektoralisht, kanë bënë kompromise dhe kanë shu qarkore. Njëta qarkore, ku shamia nuk është uniform fetare, por është obligim fetar dhe është e drejt fetare, është në ka ndodhe dhe vitin 2014 në prak të zxedjeve, është shua njëta qarkore në bashkëpunim në atë kohë me Ministrinë e Arsimit, përkatësisht Parti Demokratike të Kosovës dhe bashkëpunimin tonë që e kemi pas në atë kohë si Parti e Drejtësisë. Pastaj, vazhësisht prej kryetarëve të komunave, ku kanë qenë ma të kujdesshëm, dalirive dhe drejtave të njerëzit, ku kanë qenë ma bashkëpunus edhe me institucionet qendrore, po të njëjtin kohë edhe institucionet lokale qofshin ato edhe fetare apo me familjarët e vajzave, në përgjithësi nuk ka pas probleme, përjashtimisht ka pas provokime të her pas hershme, ku pas një komunikimi dhe pas një sharimi, jënë këthy vajzat në shkollë. Po ashtu, ka pas edhe ankesa tek inspektoriatet në përkomunat të ndryshme, vazhësisht ku kanë dodhë rasti, dhe jënë shqiptu gjobat të caktuara për drejtorit të shkollave apo drejtorit komunale për shkak që i kanë cënu të drejtën e arsimit vajzave motivuar mbi bindjen e saj fetare. Për këtë mund të pyes pak, Zotë Klinaku, se... Po, pa tjetër. Po, pa tjetër. Si vitet e fundit, një dhëtë këto probleme, dhe problemi fundit, po shpresoj që do të zgjidhë maksimalisht këtë qështje, edhe pse unë besoj që pa interpretimin e qartë ati udhëzimi administrativ, mund të kesh përdoret edhe të kesh interpretohet prej drejtorive komunale edhe prej drejtorve të shkollave, vazhdesht edhe prej bindjeve të tyre ndaj besimit fetar. Pikërisht te ky argument i fundit edhe çështja e fundit që ceket ju, është që ka pasur një mas ndaj drejtuesve të shkollave të cilët i kanë pezulluar këto vajza nga shkolla. Avokat,
Ekziston një hapësirë e tillë ligjore ku një drejtues i një shkolle, i cili sipas ti thotë që unë ndjek një nga aktet në ligjore ku uniforma fetare ndalohet, të dënohet? Nëse ka pasur procedura të zhvilluar ndaj atyre drejtorave të shkollave, atëherë duhet pasi informacione se çka ka ndodhur me ato procedura administrative që për mua janë të paligjshme, për shkakun se udhëzimi administrativ i cili është fuqi, sipas pikëvështrimit tim, është i qartë. Do të thonë, aty janë të ndaluara uniformat fetare, në këtë rast që e përfshin edhe mbulesën. Prandaj, varësisht prej perceptimeve dhe interesit juridik, mbulesa është e përcaktuar që të uniform, pra aty ku thuhet që ndalohet, është e paligjshme veshja uniformes fetare, është e përcaktuar ku thuhet shamia, sepse mund të jetë ndoshta uniforma, ajo është konsideruar në një term pak më të gjerë dhe e ka përfshir uniformën fetare. Pra nuk e di se çfarë termi tjetër duhet përfshihet i përgjithshëm më i saktë se sa ky. Dhe se çka ka ndodhur me procedurat e iniciuara ndaj drejtorëve, nuk kam informacion, nuk e di, por sa i përket këtij drejtori të fjalë në komunën e Pesë, në këtë shkollë, siç e thash edhe më herët, unë konsideroj se i njëjti ka vepruar konform dispozitave, konform udhëzuesit, aktit më të ulët se ligji, pra që është aktit nënligjor udhëzimi administrativ në fuqi dhe i njëjti është i obliguar që ta zbatojë udhëzuesin, për ndryshe atëherë ka pasoja për atë që nuk e zbatën, për shkak se ai është personi, sipas procedurës, është personi numër 1 në shkollë, i cili e drejton mbarvajtjen e mësimit dhe procesin brenda një shkolle, rregullit, pastaj kodit të etikës, mirësjelljes së nxënësve, po edhe të mësimdhënësve. E kuptoj. Zoti Klinaku, diçka të fundit për të shtuar sa i përket kësaj çështje? Jeni duke ndjekur rastet e ngjashme dhe jeni duke i denoncuar, nëse mund të përdor këtë term, nuk e di nëse vazhdoni i denonconi institucionet për kaca apo në media në Kosovë. Po, rastet e caktuara kur avokat, njerëz ose aktivistë lirë drejtat njerëzit i ndjekin këto raste edhe i procedojnë për mëtutje. Të vetë disa gjona që besoj, ky akt administrativ, ky udhëzim administrativ, për bindjen tonë është i qartë që vjen kundërshtim me ligjin paraniversitar, për shkak që ligji paraniversitar konsideron, ligji për arsimin paraniversitar konstaton që arsimi paraniversitar është i obligueshëm dhe nuk mund të jetë njëtin kohë i obligueshëm edhe të njëjtin kohë një udhëzim administrativ që ta krijon mundësinë ty për përjashtim. E dyta vjen kundërshtim me ligjin kundër diskriminimit dhe gjitha vendimet e inspektoratit ndaj këtyre drejtorave i referohen ligjit kundër diskriminimit dhe ligjit për arsimin paraniversitar. Dhe natyrisht bën kundërshtim me Konstitutën. Për sa i përket çështjes së interpretimit të asaj, atë veç për ajo njoftoi për idenë që si e kanë përdorur disa prej vendeve evropiane. Vetëm shkurtimisht të lutem zoti Klinaku. Po. Qartë, Zvicra, kur e ka pasur këtë çështje, e ka interpretuar në kuptimin e asaj. Uniform shamia është uniform fetar apo obligim fetar? Kur institucionet fetare të licencuara në Zvicër kanë thonë që shamia nuk është uniform fetar, për është obligim fetar, atë shteti ka marrë mosa për mbrojtjen e kësaj të drejtë individuale të njeriu. Dhe për sa i përket konceptit të shtetit laik, ka vendime të formës së prerë, atë gjykime të gjykatave në Kosovë, që drejtorët e cilët i kanë cënuar të drejtat e profesoreshave, për shkak të shamis, janë dënuar me burg apo me kusht. Dhe kjo i vjen që nuk mund të shteti laik të cënohet prej një nxënës që e bën shamin, prej një deputete mos cënohet ose prej një profesoreshe mos cënohet. Shteti laik nuk është shtet agresiv ndaj feve, por është neutral ndaj feve, edhe koncepti i interpretimit të shtetit laik të na kesh përdoret ose më mirë thonë nuk kuptohet drejt. E kuptoj. Zoti Klinaku, ju falenderoj shumë, besoj se arritëm të bëni një lloj pantjepri, një lloj panorame situatës në Kosovë. Avokat, faleminderit shumë që arritëm të asironi të dy rrafshët, sa i përket edhe vajzave të cilët janë pezulluar, por edhe drejtuesve të shkollave, pra atyre të cilët e kanë ndërmarrë këtë lloj nisme të pezullimit të tyre. Kënaqësi që ju kisha në këtë bisedë. Ne do shkojmë në pak minuta publicitet, se më pas do merremi me një çështje e cila, sikurse nisëm dhe këtë transmetim në Euronews Albania, sa i përket një trazire, një konflikti i cili është edhe eskaluar përgjatë oreve të para të mëngjesit apo në mbrëmjen e mbrëmjes së djeshme. Do shkojmë në pak më të publicitet dhe rikthehemi për të folur pak për Izrael-Liban.